E mirëmëngjesit që gjithëve, shpresoj e keni nisur ditën mbar me energji, me pasion, me dëshirë, sepse mund të jetë një ditë mrekullueshme. Sot aktualisht është ora 7:10 dhe doja të ndaj me juve disa mendime rreth të qenit i lumtur. Kjo është një temë që e kam prekur edhe më parë në disa raste, por aspekti që dua të diskutoj sot me ju nëpërmjet kësaj video është aspekti i konceptit dhe praktikës dhe mënyrën se si e shohim lumturinë në jetën tonë. Tashmë, teksa u bë, le të themi, mbi 3 vite që punoj intensivisht me rutina, le të themi, shumë të shëndetshme për jetën time, kam bërë ndryshime të jashtëzakonshme në jetën time dhe e kuptoj tashmë se sa le të themi mbrapsht e kam pas të gjithë sistemin më parë, mënyrën se si ushqesha, mënyrën se si mendoja, mënyrën se si veproja e tjerë. Dhe kur vjen puna te lumturia, një nga konceptimet më të gabuara që kam pas për gjatë pjesës më të madhe të jetës time, që nuk e kuptoja pse, ishte që nëse jam i lumtur, qoftë edhe për pak momente, mund të ndodhë diçka e keqe nesër ose pas nesër. Domethënë, kjo ishte një nga konceptimet e komplet gabuara që kam pasur në të kaluarën. Dhe mendoja një tjetër mendim që kam pasur është që lumturia është diçka që nuk është thjesht e përkohshme. Pra edhe nëse pra mund të kemi momente lumturie, por nuk mund të jemi gjatë gjithë kohës të lumtur. Një tjetër koncept i gabuar që kam pasur rreth lumturisë ka qenë fakti që duhet të arrij diçka specifike që të jemi lumtur, duhet të arrij kaq para, duhet të kem këtë lloj shtëpie, duhet të shkoj në këtë lloj vendi, në këtë lloj shteti, duhet të kem këtë lloj partnereje, duhet të kem familja ime duhet të sillet në këtë lloj mënyre. Pra, mendoja që për një kohë gjatë që lumturia varet nga konditat e jashtme, pra nga kushtet e jashtme, nga gjërat që ndodhin në jashtme. E po sot e kuptoj që është komplet e gabuar, pra këto lloj mënyra mendimi që kam pasur në të kaluarën. Dhe arsyeja pse mund ta them këtë gjë është sepse kam përjetuar të kundërtën ose diferencën në trupin tim, në mendjen time. Dhe në momentin që e ke përjetuar diçka në mendjen tënde, në trupin tënd, atëherë çdo gjë është ndryshe. Në momentin që e ke përjetuar diçka, atëherë mund të flasësh me konfidencë. Dhe duke qenë se u bë një kohë gjatë që kam ndryshuar komplet rutinat e mia, dikur fleja shumë vonë, pas sistem, tani flej me sistem, zgjohem shumë herët, zakonisht në 5 e gjys, gjatë verës në 4:45. Dhe pra ishte koha e tillë që do të thonë ushqesha keq, s'kisha asnjë lloj sistemi, nuk koha e pa kohë, pa pushim, nuk kisha asnjë lloj rutine të shëndetshme për jetën time, si puna e ecjes, meditimit, të gjitha këtyre tipeve, dushit ftohtë që bëj tashmë prej 2 vitesh. Dhe të gjitha këto pra mungesa këtyre rutinave, le të themi, kushtet në trupin tim dhe në mendjen time ishin të pafavorshme. Në momentin që fillova të bëja këto gjëra, atëherë e kuptova që me kalimin e kohës, edhe mendja, edhe trupi im po stabilizoi gjithmonë më shumë dhe fillova të bëra gjithmonë më shumë pra një gjendje, le të themi, përmbushje, lumturie, një gjendje shumë pozitive në trupin e mendjen time për gjatë gjithë ditës. Dhe kur e fillova ta përjetoj këtë gjë, atëherë kuptova që lumturia nuk është diçka për tu arritur. Lumturia së pari është diçka që krijohet brenda nesh dhe së dyti është lumturia duhet të jetë bazament për jetën tonë. Nuk duhet të jetë diçka që duhet të synojmë. Lumturia duhet të jetë bazament për jetën tonë. Pra duhet të jetë një bazë
e domosdoshme. Dhe e di që kjo mund të konfuzoj jo pak veta, sepse në përgjithë botën tashmë, po ta mendosh, pra përndjeki më shumë të gjitha, dhe do të thënë i simpatizojmë kaq shumë drama, gjërat mjafton të shohësh televizionet edhe se sa dhe lajmet dhe serialet dhe të shohësh kush janë për shembull tek serialet, kush janë zhanrat më të preferuara, janë gjithmonë dramat. Pra dramat sepse e kuptoj, duke qenë se kam ndjek shumë seriale vetë, shumë filma vetë, shumë gjëra vetë, e kuptoj pse jemi të tërhequr ndaj dramave. Shumë normale të jesh i tërhequr ndaj dramës, ka një atraktivitet, ka një romancë brenda. Mirë po, ndërsa lumturia në shumë aspekte, po ta mendosh, është e mërzitshme në thonjza. Pra, në aparencën e jashtme, pra, imagjino të shohësh një film që nga fillimi deri në fund personazhi është i lumtur, del ecën rrugës, sheh pemët, është mirënjohës për jetën. Pra çdo gjë shkon vaj. Imagjino pak një film të tillë. Do doni ta shihni? Fakti është jo. Pra lumturia nga jashtë është e mërzitshme, por nga brenda është e mrekullueshme. Pra nëse trupi dhe mendja jote gjatë ditës është në një gjendje optimale, në një gjendje pozitive, jo vetëm që kjo është një gjë e jashtëzakonshme për ne, por dhe çdo gjë, dhe kjo është ironia më e madhe në jetë, dhe le të themi truku më i madh në jetë, që ne mendojmë se për të arritur gjëra të caktuara duhet të përjetojmë stres, duhet të përballemi në mënyrë negative me shumë gjëra, po fakti është që shumica, pra kur je i lumtur, kur je në një gjendje pozitive, shumica e gjërave të jashtme ndodhin shumë më thjesht. Produktiviteti është shumë më i lartë. Gjërat që ti prodhon janë shumë më të bukura. Pra çdo gjë që del prej teje është shumë herë e një cilësie shumë herë më të lartë. Pra kjo është logjika që duhet ne me ju. Pra ne mendojmë se duke qenë stresuar, duke lodhur të bërë, pra do prodhojmë më shumë, do jemi më produktiv e tjerë, po është komplet e kundërta. Nëse je lumtur, do prodhosh shumë herë më shumë dhe me cilësi shumë herë më të lartë. Dhe objektivat që ke do ndodhin shumë natyrshëm dhe shumë më thjesht dhe në një mënyrë shumë pozitive. Këto ishin ato mendimet që duhet të ndajmë juve para se të nisë ditën dhe para se të dalë nga shtëpia. Shpresoj që do kaloni një super ditë. Nëse ju pëlqeu kjo video, komentoni më poshtë çfarë mendimi keni dhe shihemi së bashku në ditët e tjera. Ciao.